Përshëndetje nga sofra shqiptare. Sot motra të dashura kam sjell një recetë të një oblondës e cila ka një pamje të mrekullueshme. Përgatitja është e thjeshtë, mbi të gjitha është një oblond ekonomike. Shpresoj se kam ju pëlqy receta kur ta shihni videon në vazhdim. Filoj me përgatitje në një tenxhere, kështu e marim dhe hedhim një margarin 250 gram ose një puter në barët se si e përqeni. Ja shtojmë 300 ml me qumsh, 600 gram me shiker. Përgatitja është shumë e lehtë e kësaj oblonde dhe është ekonomike. Dhe i zim zjarrin dhe në temperaturë mesatare e zi masën, gjeri sa margarinit fillon që të shkrihet, gjithashtu do bëhet në një mos homogene margarini, sheqeri, pra gjeri sa të fillojnë që të vlojnë, gjeri në atë moment do e zi mosën, kështu duke e përzier vazhdimisht. Margarini është shkrirë plotësisht, mosa ka fillu që të vlojnë, atëherë e largojnë nga zjarri. Masën e kam largu nga zjarri, atëherë jashtoj një sheqer vanile për aromë. Jep një shije shumë të mirë dhe një aromë të mirë. Jashtoj 3 lugë djele me kakao. Po si që shifni është me përbërës, me pak përbërës, është ekonomike kjo lloj oblondës dhe 300 gram me biskotat e bluara. Dhe përzi mirë masën. Zinë që mos ngelin topë pa biskotat. Pasi kemi përzijër mirë masën, si që shifni kemi fitur një masë homogene, nuk ka ngelur topë, atëherë morim kështu një dras kuzhine, pak më të madhe se fletat o blondës, dhe e mbuloj me folinë ajlloni, dhe i morim fletat oblondës, kam 5 fleta apo një paketem, dhe i vendosi kështu nga kjo ona, nga këto vizat që janë këto katroret më të mdoja, dhe filloj kështu që të hedhe nga një ose dy garushte, varet se sa ju nevojitet, dhe me një shpakull kuzhine fillojmë që ta shtrim masën në përsi përfaqen e oblondës. Pasi që shifni, fillojnë që të futët në përkatrore masa. Mundohemi që ta përhapim me trashësit njëtë. Vendosim oblondën e dytë dhe në mënyrë të njëjtë radhisim gjithë oblondat, kështu njërën mbi tjetrën duke ju shtruar nga masa, ka 2 ose 1 garushte në varet se sa ka nevoj. Mundohemi që t'i bëjmë kështu me duar t'i shtypim njërën nga me tjetrën t'i bashkojmë. Hedhim nga masa. Do e përhapi që ta kem më letë. Dhe filloj që me shpaklën e kuzhinës ta përhapje në përsi përfaqe. Pra duhet që të shpejtojmë gjatë procesit të shtrirjes e masës, sepse masa do të rashët nga biskotat kur fillon që të ftohet, kështu sa është e nxehtë është më e lëngshme. Dhe vazhdojmë tutje në mënyrë të njëjtë.
Pasi kemi lyer dhe petën e pinsë të oblondës, atëherë morim një paketim në oblondë të këti lojit. Qofse nuk mund din të gjeni, atëherë mund të lini vetëm ashtu se si është. Dhe kështu, nga kjo pjesa ku është me bira, hedhim nga masa, që të bëhet mbushja. Vetëm i përhapim kështu. Ndohemi që të mbushim të gjithë vrimat. Kemi mbushur dhe gjithë vrimat të kjo blonda tjetër me masën e përgatitur. Atëherë e lojmë dikun që të ftohet, që troshet pak masa, dikun rreth 15 ose 20 minuta dhe më pas do i kalojmë të kjo blonda tjera. Pas 15 minutave atëherë i morim oblondat me vrima dhe i vendosim të kjo oblonda tjera, do me thënë të tërë 5 peta të oblondave tjera, se për tyre, mënyrë të një do veproj dhe me pjesën tjetër të oblondës, do vendosim kështu, të pjesa e se për me. Kemi vendosur dhe se për oblondën me vrima dhe kështu mund të duar dhe pak do e shtypim që të bashkohen dhe se për janë vendosim një tepsi, kështu ose diçka të rënd dhe i lojna të qëndrojnë për 6 orë në frigorifer dhe më pas do bëjmë prerje në oblondës. Oblondën e kemi largu nga frigoriferi, ja largojmë dhe tepsinë në se për dhe do fillojmë që të bëjmë prerjen, pra prerjen do e bëni kështu të këto topat, varët si pas dëshirës, për po unë do e bëjmë në format të zjatura, do e prej në këtë mënyrë se si që përshetni. Ja dhe si ka dollo blonda, ka dollo shumë mirë, i kalori në pjatën ku do bëjmë servimin. O blondën e kam prerë të tërën dhe e kam vendosur në pjatën ku do bëj servimin, ka dalë shumë e bukur, besoj dhe shia nuk ka për një mungu, ashtu si që ka pamjen të bukur dhe në shije do jetë shumë e mirë. Kjo është mënyra se si përgades unë o blondë ekonomike, gjithë ju motra që përgadesni ju bëft mirë, kurse ju që më përkrahni dhe më jepni përqimin vazhdimisht ju falim derit, mirëmbeçi nga sofra shqiptare deri në recetën e radhës.